Shtëpia është aty, ku zemra re. Aty ku më presin sy të gëzuar me padurim, çdo herë që kthehem në vendin tim. Largimi është gjithmonë i vështirë, ndaj sigurohem të jem aty në ditët më të rëndësishme për ta. Me EasyPay dhe Ria Money Transfer, unë dërgoj para me tarifat më të lira kudo në Shqipëri. Daja, po ti s'do bësh për diklinjen time? Nuk mundet vi dot sot, por kam sjell një surprizë që do të pëlqej shumë. Nuk ka gjë më të bukur se sa të gëzosh njerëzit e tu më të dashur. EasyPay dhe Ria Money Transfer dërgojnë para aty ku vërtet ka rëndësi. Përshëndetje e dashur teleshikues, ne jemi sërish së bashku në Albykej TV, në emisionin e çdo të shtunë Personazh Alb. Edhe në këtë të shtunë, një tjetër i ftuar special, një tjetër shqiptar i suksesshëm, bëhet fjalë pikërisht për zotin Armand Boni, është specialist i IT-s. Ai na përshëndet në këto momente. Mirë se erdhe i dashur. Përshëndetje Gracela, faleminderit për ftesën në këtë emision. Faleminderit shumë, faleminderit mirë se erdhe, faleminderit që ke pranuar ftesën, faleminderit që ke gjetur kohën të jemi së bashku me teleshikuesin e nderuar të Albykej TV dhe posaçërisht e emisionit Personazh Alb që na shoqëron prej tashmë 4 vite e gjysëm, po i afrohemi 5 vjeçare, gjysëm dekade kemi këtë emision gati. Kënaqësi për mua. Faleminderit shumë. Armand, duke qenë se kemi shumë gjëra të bukura për të cekur, unë do të kisha dëshirë të startonim me një herë pa humbur kohë, në mënyrë që diskutojmë sa më shumë gjëra të bukura, të marrim sa më shumë mesazhe, sa më shumë pse jo edhe sensibilizim, që është ndër ato gjërat e rëndësishme të një interviste. Do të kisha dëshirë të dija diçka nga prejardhja jote familjare, nga fëmijëria jote, në mënyrë që të njihemi edhe pak më gjërësisht me Armandën, apo jo? Po, pa tjetër. Faleminderit. Unë kam nidhur në një fshat Beratit, në një familje prej 8 vetash, ishim 6 motra dhe vlezë, unë isha më i vogël i familjes, kështu që ishta më i përkëllëlur, si ta themi. Është e vërtetë. Isha drita e syrit për familjen. Yeah. Fëmijët ka qenë pak sa e trazuar, sepse ishte koha ku ndryshoj sistemi nga komunizm, demokraci, koha e luftës civile, koha e luftës në Kosovë. Fëmijëria ka qenë me trazira, po gjithsesi ka qenë fëmijëri e bukur, fëmijëri sa është e veçantë. Dhe këshilloja të gjithëve një fëmijëri në fshat. Sa mesazh i bukur, do ja këshilloja të gjithëve një fëmijëri në fshat. Shumë interesante. Shumë e bukur kjo. Një mesazh i shkurtër, por që përcjell shumë. Po, në fëmijërinë time gjithmonë në ndërë të kësha të mëllaja, edhe pse isha i vogël. Ok. Isha... Gjithmonë jetën time dhe më kam patur pasion hapsirën, kisha si ndërë që të dajsha astronaut. Gjatë verës, kur ishte shumë dretë flia në taracë, edhe duke parë në njëtë, kur në fshatë edhe shumë drita, do më nuk ka shumë probleme me drita rëtherot, dhe më të shi që shumë i patër. Gjatë në cikë nësot, në petë nga mëngon për gjatë. Dhe për të jeshtë të rrujet, në shgoj rrujet, në shgoj qatë në komitare të apsinore, ISS-in, edhe gjithmonë ndërëve që i gjithë të shkoj apje. Po, vetëm një sekundë, Armand, didashur të kërkojnë djesë që të ndërpres, nuk dua që të ndërpres, po më duhet. Armand, para se të kalojmë pikërisht tek ato dëshirat e tuja, shumë ekstreme, shumë bukra, shumë magjike. Çfarë do të na shpërndash, çfarë do të na përcjellësh në këtë moment diçka nga fëmijëria? Do të kisha dëshirë pse jo një talent tëndin apo diçka në mënyrë që teleshikuesit të njihen edhe më shumë me ty?
Në fakt, nuk e di, a kujton diçka, një moment interesant, një moment bukur, ose një eksperiencë ndryshe disi për ta, po, për ta përmendur tani? Po, në fakt në fëmijën time nuk kam patur dhe një talent të veçantë, me thëmë drejten. Okay. Nuk kam që në ndaluar në një talent specifik. Por, ajo që më kam betur gjithmonë në mendje është që kishim një radio që nuk punonte. A i shkrejta radio, ha? E kam zbërthyer për ta rregulluar dhe kur e përsëriem, domethënë i bëra gjithë bashkë, vura re që kishte disa gjëra që nuk i kisha vendos. A, të dolin tepër, mos e ke problem. Çdo shqiptari kur monton diçka i dalin disa gjëra tepër. Mos e ke problem. Edhe sot e kam një traumë atë gjë dhe më kam mbetur akoma në mendje që si dolin tepër dhe gjithmonë kur bëj diçka të tillë, tani në kohën e teknologjisë bëj video. Kur e zbërthej që edhe kur ta mbërthej të ndjek hapat. Që të mos të proj shumë, mos të proj në gjëra, e bukur kjo. Mirë, për të kaluar tek rritja e personit, adolishenca, çfarë do na tregosh nga adolishenca? Me pëlqen shumë të ndalin tek kjo pjesë, tek kjo stadi i një personi. Po, tek adolishenca ishte... A ke vijuar në adolishencë me ato idejt hapsinore, me ato idejt e astronautit, apo jo? Po, pa tjetër. Po, pa tjetër, ha? Pasi barua të vjeqare në fshat, sistemi i arsimit publik në Shqipëri nuk ishe dhe ashi përsosur dhe këta familja e dinte shumë mirë dhe i kishe më rëndësi edukimit tim që të isha një person, të isha dikush në jetë, sepse si duke sigurisht arsimi me është gjithë shka. Ata vendosin që unë në vend që të shkoja në gjimnaz normal, vendosin që unë të shkoja në kolegj turk, ku kishe një më të mirë. Ishte kolegi ishte me fjeti, ishte me konvikte dhe në shpi shkoja shumë rrallë, një në muaj, një në dy muaj. Mos. Pra, ke do të thotë që në ke larguar gogja heret nga shpia, po jo? Jam larguar që në 13 vjeç, do më në që në 13 vjeç jam darë nga gjiri familjes, si të themi. Në fillim kjo ka qenë paksa si traumë për mua, por me kalim e kohës, me njohjen e një shoqërie të re, me njohin mundësive të reja në kolegj, e bëri më shumë të ndryshme të ndarje nga familja, edhe ajo ishte koha specifike që më ka pjekur sa themi që kam kaluar nga adoleshenca në një person të rritëm. Nuk kam patur një adoleshencë shumë gjyrëshe si shumë të tjerë, sepse ishim në konvikt, ishim faksase të disiplinuar, vetëm për edukim, dhe zë tjetër. E kam qartë. I dashur, më falë, ku ka qënë kolegji? Pra, bëhet fjalë kolegj turk në Shqipëri, apo diku në përbot? Në Shqipëri, në Elbasan. Në Elbasan, në kolegjin Elbasanit, okej. Okay. Dhe aty i ke vijuar studimet për 4 vite, pra studimet e mesme i ke kryer aty. Po, studimet e mesme kam kryer aty dhe akoma në mendjen time ishte ëndra që unë një ditë bësh astronaut, të shkoja për studime për matematikë dhe pastaj të kaloja të shkoja në Houston. Okej, çfarë bëri Armand Boni me jetën e vetë? Pra si vijoi jeta jote? Po, kur erdhi koha që unë do vazhdoja studime për universitet, mamaja filloi të fliste gjithmonë që Bel doktor, na duhet një doktor në familje. Na duhet një doktor në fis oska. Rash e vdiqa doktor. Edhe unë e kisha me qef biologjin e kimis, sigurisht, dhe thash, okej, pa provojmë, pse jo. Okej. Dhe kështu yra në prodhimet pranimi në universitet për në Turqi dhe u pranova, dhe vendosa që të shkoja në Turqi për studimet për mjekësi. Ajo ishte një botë komplet tjetër, nuk e kisha bërë asnjë në plan që një ditë unë shkoja në Turqi për studime për universitet. Pra, u pozicionove në Ankara, apo jo? Për mjekësi, unë kam qenë në Universitetin Ergji, jesi tash në Kayseri. Kayseri është një qytet goxha i madh, në Turqi është në mes të Anadolit. Siç është ata Anadoli, është në mes. Është në mes të Anadolit, okej. Është pak sa më larg Ankarës. Okej. Atje ishte një shok kulture, tjetër, sepse ishte në goxha ndryshe nga ne, dhe ishte pak sa si vështirë në fillim, po u ambientova shpejt. Po si ishe me gjutë e huaja asaj kohë, dashur? Pra, se zakonisht në kolegjet të krishterave, në kolegjet muslimane, sidomos në Shqipëri, mësojnë shumë gjutë të huaja dhe nxënësit dalin nga kolegjet
shumë mirë të përgatitur. Çfarë ndodhi me ty? Ti ishe njohës i disa gjuhëve të huaja asaj kohe apo jo? Po, sigurisht. Në kolegj anglishtën e turqishtën e kishim detyruar. Po, patjetër, kuptohet. Bashkë me shqipen, sigurisht. gjithashtu mësonim në arabisht. Kishim edhe arabisht. Okej. Po, gjuhën arabe, por leksione në universitet ishin gjysma ishin anglisht, gjysma ishin në turqisht, kështu që nuk kisha probleme në lidhje me gjuhën. Pra, do të thotë që ti vazhdoje dhe i përmirësoje, avancoje shumë mirë me gjuhët e huaja. Po, sigurisht, sepse ishte domosdoshme për të studiuar atje. Pastaj si vijoi mjekësia jote në Turqi? Na tregon ndonjë sekret tani, të lutem, ha? Po. Nga mjekësia... Sepse mamaja po priste doktorin. Po, fal. Mjekësia ishte, domethënë, ishte goxha interesante, ishte dhe me vërtet po mpëlqente. Por me kalimin e kohës, kur studia për mjekësi, unë njoha me botën e kompjuterave. Në fillim filloi si merak, si hobi. Okej. Dhe me kalimin e kohës, me kalimin e viteve, edhe pse studimet në mjekësi vazhdonin, vura re që më shumë parë gjera ko me kompjuterat, me kodim, me programim, se sa parë gjera ko për studimet për mjekësi. Dhe fillova të mos e shikoj vetën time në të ardhme si në doktor. Okej, sa vite ke kryer për doktoratur? Pra, sa vite ke ndjekur studimet për mjek? Po, nga 2004 dhe në 2008 nuk kam qenë për mjekësi, 4 vite kam studuar për mjekësi. A, pra 4 vite ti ke studuar për mjekësi? Po, total ishte 6 vjeçari mjekësia. Okej, pro 4 vite i pas ke kryer? Po. Pra, do të themi që ti je edhe doktori përgjithshëm, apo jo? Gjysëm doktor, po gjysëm doktor... No, unë thash i përgjithshëm, jo gjysëm doktor, i përgjithshëm. Gjysëm doktor është më i rrezikshëm se sa mos dishiq. E bukur kjo, shumë e bukur, të falenderoj, shumë e bukur. Miri dashur, pas 4 viteve mjekësi, çfarë ndodhi me Armand Bonin? Ndodhi diçka e papritur, diçka e çuditshme, diçka që pritej prej kohësh apo çfarë? Në fakt, jo, nuk pritej prej kohësh, ishte një mendim i qasti që po më vindë ato kohët e fundit që nuk përshikoja vetën time si doktor dhe thash që okej, unë nuk mund të bëjmë doktor, nuk mund të imaginoj jetën time si në doktor, nuk do të argjoj vetën time në përspitale, dhe vendosa që të shkëpusa lidhjet, të shkëpusa marrëdhëniet me departamentin e mjekësis, dhe për këtë nuk i thash askujt, nuk i thash as familjes, as shokve, as shoqërisë, as kujt, sepse sigurisht, nëse do u thoja, do më mbushnin mendjen që mos. Është vërtet. Edhe pasi shkëputja të gjitha lidhje që nuk kishte më kthim mbrapa, ja bara publike të gjitha e thash që unë e lash mjekësin, unë do vazhdoj për në fushën e IT-s, sepse atje e shoh të ardhmen time. Si e priti familja, kryesisht nëna? Familja shkova në verë në Shqipëri edhe i ula për balë. Familja shok total. Mamën dhe babën e thash, unë e lash mjekësin. Nuk e ktheva mua beti në vëllandë e këtja thash troqë, se e themi Shqipë. Unë e lash mjekësin, thash, edhe do vazhdoj për, nuk i thash për IT, për kështë është, thash Shqipë për ta kuptuar, mi thash do vazhdoj për kompjutera. U abitëm, u shëkuar, pasjetër, kuptot, natyrshëm. U mërzitën, po më shumë u mërzitën që pse pas 4 vitesh? Se të themi drejten të jemi të sinqert, Armand i dashur, pas 4 viteve, goxha lodhje, studimet fuqishme, është gjuna, por nga ana tjetër pasioni është pasion, kuptohet. Sigurisht, po gjithsesi e respektuam këtë vendim timin, fundja fundit unë isha një person i rritur, mund të merja vendime për jetën. Pa tjetër, pa tjetër, pa diskutim. Edhe thanë që ti edhe më mirë se ne me aqë sa kemi fuqim, me aqë sa kemi mund, do të vazhdojmë të ndihmojmë, do të suportojmë nga ana ekonomike dhe nga ana psikologjike. Dhe kështu unë nuk u ktheva më në Kajseri, të ka qyteti ku studoja për mjekësi, por u ktheva në Ankara, në kryeqytetin e Turqisë,
sepse fokusi imi ishte që të studia në AGTP. AGTP është një nga universitete më të mira në Turqi, së mos në fushën e mjekësisë dhe në fushën e IT-së, kështu që atje bëjmë ndjeje të më mirë. Dhe në 2008 u transferova në Ankara, në Turqi, dhe aty u futa përsëri në provimet pranim universitet, dhe vazhdova u pranova në universitet AGTP dhe vazhdova studimet atje. Ndërkohë që vazhdoj studimet, unë angazhova dhe fillova të vëm me disa grupe studentore, me disa grupe të programeve si që janë të Erasmus në klasit, që janë të vëtan dhe disa programe të bashkimit e Europian. Isha gogjaj angazhuar në këto dhe akoma e ndjeja vete një boshtrik të më thënë në këto kohë. Dhe fillova të punoja në mënyrë vullnetare për ambasadën shqiptare në Ankara, kur atje ishte ambasador zoti Gjenc Muçaj, një diplomat Muçaj i njohur dhe Muçaj i shquar. E vërtet, po. Për sa vite e bëre këtë vullnetarizëm, për sa vite? Pak më shumë se 2 vite. Okej, si u ndjeve? Cila ishte situata, cila ishte atmosfera në ambasadën shqiptare në Turqi? Asaj kohë? Ambasada shqiptare në atë kohë në Turqi ishte, kishte disa nënpunës gjatë zgjedhshëm që me vërtet donin të punonin, donin të bënin ndryshime, në Turqi, sepse në Turqi kanë komunitet gjatë të madhë shqiptarës që kanë kanë emigruar atë që nga vitin 1960, 1980 dhe më radh. Dhe ku shkova atje, në fillim vurare që si kisha hobin tim kompjutera, vurare që nuk kishin asnjë arkiv as një database në kompjuterat e tyre të zyrës, ti si përdorin. Je fatkeqësisht. Pra, u detyrove që të krijoj gjithçka nga e para. Duke filluar me diçka për të realizuar me pas gjithçka, po. Po, në atë kohë ambasadori atje kishte një vizualizim goxha të gjerë të gjërave se si duheshin bërë. Edhe me vizualizimin e tij dhe me punën time, arriti të kemi një website goxha të mirë për ambasadën. Që duhet ta themi ka qenë ndër websajtet e para të ambasadave shqiptare nëpër botë apo jo? Duhet ta theksojmë. Të lutem më ndihmo. Po, në ato vite në dhe fjallë për në 2012, nuk kishte ambasada shqiptare nuk kishin website, kishin thjesht nga një faqe në Facebook dhe kaq, dhe për çdo gjë faktori me telefon, arrin sekretari dhe bën punë tre fisht, ku kishin diçka për të marrë një formular, vinin në ambasadë për të marrë formularin për të mbushur etj. Etj. Kurse me e bërë në website, shumë punë zgjillën, sepse për çdo pyetje që kishin, e kishin përgjigjen në website, e që në gatshëm përgjigjen, për çdo formular që dëshironi thjesht mund ta shkarkoni, mund ta printoni në shtëpinë e tyre, në rehatinë e tyre. Pra, të punuarit në ambasadën shqiptare në Ankara asaj kohë, ishte, okej, punë vullnetare, por ishte shumë e suksesshme për ty si person, por edhe për komplet stafin e ambasadës, apo jo? Po, sigurisht, për mua ishte një eksperiencë goxha e mire që më rritë akoma më shumë në profesionalizmin tim. A nuk të shtyu kurioziteti, dëshira, nuk patë mundësi që të vijoje të ishe pjesë ambasadës, pjesë ati stafi? Jo, me thëmë të drejtën, sepse unë një nga arsye përse kam zgjedhur, dhe më thëmë, fushën e ati sërë që t'jemi pavarur në lokacion. Të më që t'jemi lirë të ulltoj, ndërko që ulltoj të punoj dhe më nga shtia, të punoj ku jam me pushime, etje, nuk doa që t'jemi fiksuar në një zyrë. I pozicionuar diku. Pastaj, Armando i dashur, si vijo jeta jote? Përveç se punove 2 vjet në ambasad, besoj një eksperiencë shumë e rëndësishme, një vullnetarizëm goxha i vyer, ju vetëm për ty, por edhe për stafin dhe komplet për gjithë ato që t'ka njohur asaj kohë. Çfarë bëri Armand Boni më pas? Po, sigurisht. Pasi mbaruan dhe studimet që unë një kohë që është edhe punoja dhe studioja, pasi mbaruan. Në ndekën time unë njoha me një vajzë të bukur turke. Dhe po si u njohë, po prit tani një sekund tani i dashur, mos nga kalu këshu shkara zi, po nga trego si u njohë të ku njohë, pëse u njohë, qysh u njohë? Si u njohë, ishim
Në universitet ishim me një grup studentësh, ishim për një udhëtim, për një qytet tjetër, është qyteti Hatajt, Hatajt është në kufirin me Sirin, është qytet goxha, me kulturë goxha të vjetër. Dhe shkuam atje për sepse kishte një event për ishte java e librarisë atje, ja, dhe shkuam atje për të marrë pjesë në disa evente dhe me bashkëshorten jam njohur në autobus. Dashuri që ka në autobus. Ishte një rrugë gjatë prej 12 orësh. E, pa tjetë 12 orë, keni ko për diskutuar sa duash. E bugur kjo. Po pasaj, si vjoj dashuria juaj, si vjoj njohja, themi si dashuria është fjale mave, po si vjoj njohja? Në fakt, ne do më thënë në, në të njëta audicione mërnim leksione. Unë e ne patëm parë, njërë tjetën parë, ishtë në tjeshtë përshëndetje, përshëndetje dhe kashë, nuk ishtë në e mua betë, por në ato bërë, mua betë i fillon që të një mjën tjetën e tjetë tjetë dhe pas shëtitjes, pas u fillon dhe më thënë, fillon që të fjesë pak më shumë, e pak më shumë, fillon të fjesë pak më shumë dhe këshu fillon në mënyrë spontane, në mënyrë, të më thënë, nuk e prisja. Edhe pastaj keni realizuar, keni bashketuar, keni realizuar fejes martesa, apo çfarë? Po, pasi fillon një arë ne kemi bashketuar për dhe vite dhe kur unë... O, sa bukur. Po, dhe unë kur unë diplomova, vendosëm që pse mos martohemi. Pse jo? Po pse jo? Pse jo? Dhe sa po diplomova u martuam, dhe celebrim martesë kemi bërë në ambasadën shqiptare. Okej, okay. Bukur. Në portretin e nën Terezës dhe të Ismail Qemalit. Bukur, fantastike, s'ka më bukur. Ndërsa ceremonin shumë njerëz me kallabllëk të madhe keni realizuar në Shqipëri apo çfarë? Po, në fakt celebrimin kemi bërë atje, kurse në fakt ne nuk mendonim fare që kështu që më vonë, disa muaj pas celebrimit, kemi shkuar në Shqipëri dhe kemi bërë dasmë në Shqipëri dhe të qyteti i gruas, dhe kemi bërë dy dasmë bërë një javë. Okej, okay, po dashuria jetës tënde nuk e mora vesh më falë, nga është sa nuk e kuptova? Është nga Turqia, është nga Mersini. Mersini është një qytet për Ballë Qipërs, është qytet jugor në Turqi. Nga Mersini, okej. Okay. Po dhe... dashuria jetës tënde flet Shqip? Shqip flet... Për disa bisedat shkurtra, kam mësuar, që kemi si jini, mirë, falemderit, gjatë të leta, do më thënë, për kuptën gogja shumë, po për të shqiptuar... Pa tjetër. Po fëmijet, a do të kenë fatin t'jen njohës të disa gjuve, besoj? A do të kenë fatin t'jen njohës të gjuës shqipe? Sigurisht, unë kap një vajzë, një mjë që gjusëm. Ma kesh me jetë me shëndet, me vëlezër e motra i shala gjithmonë, po... E vajzës si flet ndonjëherë shqip patjetër? Po sigurisht, në shtëpi vajzës si flasim edhe turqisht edhe shqip, anglisht nuk i flasim fare. Jo, anglisht nuk ka nevojë se do e mësojnë në shkollë, mos e ke problem fare. Sigurisht, me atë mendim jemi dhe ne, por shqipen sigurisht e do e mësojnë, domethënë është shqip edhe turqisht është baza, pastaj ato tirat janë plus thuaj. Ajo është e rëndësishme, domethënë që gjuha nënës, gjuha babës, sigurisht. I dashur Armand, më tregon pak ndjesin e marë në ato momente që ti e bërë baba. Pra, cila ka qenë ai emocioni, cila ka qenë ai ndjesia, cili ka qenë ai impakti. Nuk e di, si do na përshkruash atë emocionin kur ke marrat ëngjëll në duar. Një gjë e vogël në miniaturë. Ishte aq e vogël sa kisha frikë ta prekja. Pa diskutim, e kuptoj. Kisha frikë ta prekja dhe më dukesh çudit, nuk ka fjalë të përshkruhet. S'ka fjalë, është e vërtetë. Ishte vetëm se them që të bëhet fyti, domethënë të ngjec çdo gjë në fytyrë. Si pa tonë, diskutim. Nuk e di se si ta shpreh, as tani nuk e di se si ta shpreh atë. Është e vërtetë. Ishte një emocion gjatë më madh, un kam shumë nipër e mesa, nga sepse vlezë më të janë gjithë më të mëjnë se unë, dhe është ndryshe kur merë nipin nga mesë në dorë, ndryshe kur merë fëmi në tamë, është pjesë e jotë, ja i dashë për Armand, është pjesë, është gjakë ytë, është trupë ytë, është gjithë shka jotë, ja që. Po, është edhe ishte një ndjesi tjetër, veçanë sepse ishte një fëmi pandemie, do ishte një
mas qartësia të armës, ishte edhe pak ajo frika, ai stresi. Ai cikleti, po, kuptohet. Cikleti, po gjithsesi, emocionet janë dhe vëthëm të pashpjegueshme për të bukur. Besoj se ka qenë e vështirë nga njëra anë, sepse nga pandemia, ashtu siç e the edhe vetë, por edhe nga ana tjetër besoj që ka qenë sërish edhe më vështirë nga izolimi dhe mos impakti, mos takimi, mos me njerëz, mos shijimi atyre emocioneve jo nga shumë persona. Besoj që ka qenë e vështirë edhe kjo pjesë apo jo? Po sigurisht, por unë me të drejtën vendjen tim jam mësuar pak me vetmin. Sepse gjithmonë që i vogël kam qenë larg familjes dhe me vetmin jam mësuar. Ah, okay, nuk është se të ka bërë përshtypje siç mund t'i bëj dikuj tjetër. Është e vërtetë, ke drejt. Sigurisht, ja, sigurisht. Mirë, dashur Armand, do të e mbyllim këtë pjesë tek familja për të vijuar disi me karrierën, me eksperiencat e tua të punës, shkollës e tjerë. Ti, duke qenë i suksesshëm në disa fusha, a na tregon pak a ke projekte për të ardhmen në lidhje me ndonjë studim të mundshëm? Nuk e di, do kemi ndonjë eksplorim sepse e lam pa diskutuar dhe pa përfunduar komplet astronautin. Kështu që na trego vazhdimin astronautit, të lutem. Në fakt tani NASA po merr aplikimet për ultimet në Mars. Por nuk kemi mbushim kushtet për falë moshës. E, po tani, do kemi diçka edhe aty, ndonjë pengesë do na dal. Por disa ëndra janë të bukura që të qëndrojnë sërtar. A, okay. Po asnjëri nuk e ke vijuar idenë astronautit, nuk të ka ngacmuar studimet pse jo në Turqi ose këtu në Angli, sepse ti jeton në Angli, ti jeton në qytetin e mrekullueshëm të Brightonit apo jo? Po, sigurisht, të më thënë, Brighton është, të më thënë, qyteti ku jetojmë. Jo, me thënë të drejtë, po ndoshta mund të imponoj vajzës time, ndoshta një ditë, pa jo mund të bëhet astronaut dhe të jetoj ëndrrën e babit vetë. Okej, okay, dakord, jam dakord, por nuk jam edhe shumë dakord se të imponoj idejnë dhe dëshirën e babit, sikur nuk jemi shumë në përputhje këtu. jo imponim, përdora një fjalë gabuar, jo imponim, por ndoshta mund ta ketë edhe pasion, nuk e di. Ah, po, aty jam dakord, aty jam komplet dakord. Mirë, si mendon, a ka ndonjë talent që ti arrin ta kuptosh tek vajza jote, diçka nga nëna, pra nga bashkëshortja jote, diçka nga ti? Çfarë mendon që ka i ëngjëll i bukur që rritet dita ditës dhe rritet shumë shpejt? Është memoria ka goxha të fortë. Bukur, më pëlqen. Ishte bebe e vogël, kishte memorien goxha të mirë dhe nuk e di se si do shkojë, domethënë çdo fëmijë prindërit vetë duket si më i miri në botë. Po, ashtu është, por ka raste që fëmia është fiks më i miri në botë, kështu që. Po, por jo vetëm si i duket, por edhe është në të vërtetë. Po, memorien vizuale ka goxha të mirë, domethënë që ku ishte bebe. Pra që ju ka rënë sy, e keni dalluar. Po. Shojmë. Bukur, të shojmë. Mirë, i dashur Armand, përveç se ke cekur disa eksperienca në jetën tënde në lidhje me disa fusha punësimi etj. Ku je ndjerë më së miri, ku je pozicionuar më së shumti? Okej, unë e di që je specialist IT-e, pra specialist, si mund ta themi në Shqip të lutem, specialist kompjuterik? Kompjuterik ose për teknologjinë e informacionit. Specialist i teknologjisë e informacionit. Okej, okay, shumë më pëlqen më mirë. Faleminderit për ndihmën. Mirë, dashur, çfarë do më tregosh, në cilën pjesë? Unë e di që teknologjinë e ke kështu primare për momentin, po gjatë eksperiencave të tua të ndryshme në për disa fusha ku ke punuar, ku je ndjerë më së miri? Veço teknologjinë e informacionit, veçoje këtë? Po, më së miri jam ndjerë tek empatia dhe komunikimi me njerëzit. Okay. Kur flas me një person apo me një biznes, domethënë për të kuptuar nevojat e tij dhe për të zgjidhur problemet, ajo domethënë lumtia e empatisë për të kuptuar se ata çfarë duan për të pozicionuar veten tuaj në vendin e atyre, domethënë ka qenë goxha
ndjesi e mirë për mua, ka qenë një si relaksuese. Dhe kjo më shtyn akoma më shumë që të punoja në këtë fushë, që se themi ndihma për të tjerët, do të zgjidhja një problemi. Kjo ishte ajo që më shtyn, ishte motori i punës time. Bukur. Cilët janë projektet e tua për të ardhmen, i dashur? Projektet e mia për të ardhmen, unë pasi u diplomova në Turqi, do të krijoja një firmë të mia atje dhe pasi u transferova që kaluam do për të vazhduar një pjesën tonë në Angli, krijova edhe firmën time këtu. Por në të ardhmen kam edhe një dëshirë tjetër që të krijoj një firmë edhe në Shqipëri dhe të mundsoj punësime edhe për të rinë në Shqipëri, sepse edhe atje dita ditës po e kuptoj më shumë në rëndësinë e kësaj fushë, rëndësinë e teknologjisë informacionit, se çdo gjë tani është në internet. Është vërtet. Dhe ndoshta një ditë mund të krijojmë një firmë në Shqipëri dhe të punësojmë të edukojmë të rinë atje, pse jo? Bukur, më pëlqen ideja. Po, konkretisht, e ke kompaninë tënde, pra, ke patur kompaninë në Turqi, e ke transportuar kompaninë këtu, vazhdon aktivitetin, çfarë ka ndodhur me kompaninë atje për të transferuar këtu në Angli? Gjë e mirë në fushën e atij është që çdo gjë mund të punosh edhe nga larg, kështu që kompaninë që kemi në Turqi kemi akoma të funksionale. Ah, bukur, më pëlqen. Po akoma do të thonë punëtorët atje vazhdojnë punën, unë kam qenë me një ortak turk atje dhe ai kujdeset për punët atje. Shumë bukur, bravo. Po këtu dhe unikosisht tani do të jam punoj për të dyja, punoj edhe për atje edhe për këtu, por këtu do të thonë jam vetëm si kompani, por kemi 6 punëtorë, të gjithë janë shqiptarë. O, sa bukur, bravo. Më pëlqen shumë ideja që ti po përkra komunitetin shqiptar, bravo. Po, sepse unë gjithmonë kam vënë re që merë një vesh më mirë me njëri tjetër në Shqip. Të më dhëtë, kur është e komunikimi, nuk është vetëm fjala, është edhe ndjenja, se që farë do me thënë. Dhe, me shqiptarë gjithmonë kam patur një komunikim më të mirë. Sa vite ke që jeton në Angli, dashur? Unë në Angli kam 4 vite, në 2018 në kam ardhur. Ok. 4 vite kam në Angli dhe kur mora vizën e punës, si supermarës për të arë në Angli, gjë e parë është të kërkoj online vendi më me diell në Angli. Që ishte? Që të rezultoi? Që ishte në fakt në fillim ishte Eastbourne, është një qytet afër Brightonit dhe i dytë ishte Brighton, por Eastbourne ishte një qytet më shumë me një mosh mesatare gojët të lartë. Dhe Brighton ishte një qytet që ishte më shumë i gjallë, më shumë gjyrësh dhe vendosëm që pse jo, tjetër në Brighton. Plus edhe Gatwick-un e kemi afër, aeroportin Gatwick. Po, aeroportin. Ja më të lirë dhe më të mira, kështu që vendosëm. Okay. A shkon shpesh në Shqipëri? A shkon, viziton shpesh? Viziton shtetet ndryshme? Sigurisht, ultimet janë një nga pacientët e mia dhe kjo është një nga arsyet pse kam zgjedhur IT. Si që thash që thjesht me laptopi me vete në çantë edhe mund të shkosh kudo në një majt mali, thjesht kesh internet edhe energji elektrike mjafton. Është vërtet. Po, kam shpesh në Shqipëri dhe në Turqi, sepse familja juaj atje, familja. E kam qartë, po. Shqipëri e Turqi një lloj, po. Në Shqipëri e Turqi shkojmë 2-3 herë në vit. O, sa bukur, bravo. Nuk kemi shumë larg atyre, por edhe ultime në përbotë, më thëmë, kemi shkuar në vendet më të largëta, për shembë, si që është India, apo Tajlanda. Po, pse jo, pse jo. Europianët që janë ditore. A nuk keni menduar ndo njëherë, Armand i dashur, që të vijoje jetën pikrish në Turqi, nga që edhe nusja turke, apo, okej, në Shqipërin do shta pak vështirë, po në Turqi e kam kuriozitet të di. Në fakt, Turqia ishte një vend goxha i mirë, unë atje do në puna, po ishte goxha mirë, ishin në regull, zë gjë po shkën në perfekte, por vitet e fundit problemi ishte me gjendjen sociale dhe politike në Turqi, si shumë da dinë shumë persona. Pa tjetër. Në vitet 2014-2015 fillon të trazirat, fillon të plasin bomba në mes të qytetit, ku në Ankara për para stacionit treni, ku ishte një protest të paqësore, plasin një bombë dhe vdiqin qindë ca veta dhe u
u plagos me mirat të tjerë. Ne të tjerë, fatkecisht, po. Në ato dit ishim në Shqipëri, ishim berat, por në qëse nuk ishim berat, edhe ne me shumë mundësi do ishim në atë protest. Që mund të ndodhë të ditë shka mos o zotë, po. Shumë nga shumë shoqet tona ishin atje, po fatmirësisht as kut nuk ndodhë gjë, por dishin me qindra veta. Edhe pastaj, ku fillove grushti shtetit në Turqi, ne ishin në Ankara, ku avionat në Tarak ishin dikok, gjamat e shtëpis ishin gjithë për tokë nga zeri i bombës, ishte një natë e lathashme, dhe atere vendosëm që Turqia është jo për të ardhmen e fëmijëve që atëherë nuk ishin lindur akoma. As gruaja nuk donte unë, jo, po as gruaja që ishte vendas atë thoshte që jo, nuk mund të rrim në Turqi. E kam qartë. Dhe fatkeqësisht Shqipëria nuk ishte një opsion, sepse në Shqipëri ka shumë mungesë. Shqipëria është një vend i bukur për të shkuar si turist, për shkuar disa javë, por për të jetuar ka disa probleme, nga fillon nga problemi arsimi, problemi shëndetësisë, problemi... Fatkeqësisht, duke shpresuar që do sistemohen edhe ato probleme një ditë, do minimizohen në maksimumin e mundshëm. Është vërtet që Shqipëria ka probleme, po duhet, besoj që duhet bëjmë diçka, gjithë bashku, pse jo, ideja e hapjes një kompani në Shqipëri më pëlqej shumë, dhe uroj dhe shpresoj që të realizosh këtë ide, mos të mbes diku, nuk e di, në sirtar, ndër e pa realizueshme, po që të realizohet de facto dhe me të vërtet do të mvinte jashtëzakonisht shumë mirë. Ashtu si ti, që ke këtë ide dhe të uroj që të realizosh, duke shpresuar që edhe ne tjere që jetojmë në përbot, jetojmë në Angli, jetojmë në Londër, po gjdo anë mbar botë, për gjdo shqiptare kam në këto moment fjallën që të realizoj diçka në Shqipëri. Pra ne jetojmë jashtë Shqipërisë, është e vërtet, jetojmë në diaspor, po asnjëherë nuk duhet shkëputemi dhe asnjëherë nuk duhet harrojmë që MMD-u është atje. Këtu jetojmë, këtu punojmë, këtu arsimohemi, por kontributet tona, mendimi ime personal dhe unë e përkraj shumë ide, shumë e mirë krijimi i kompanisë në Shqipëri. Nuk duhet ta harrojmë, duhet të realizojmë diçka për MMD-n. Është kokën e kemi gjithmonë pas. Është vështirë ndoshta për momentin të kthehemi dhe të lëmë gjithçka këtu, por duhet kontribuojmë diçka atje. Po, sigurisht, sepse siç e kanë thënë edhe poetë që ku është balta më e mëse mjalta. S'ka pra të po them, është vërtet ajo, është vërtet. Armand i dashur, planet e tua për të ardhmen më the që ke vetëm idenë e realizimit të kompanisë, pse jo, por nuk më the pak diçka më shumë për Brightonin, më shumë për jetesën tënde në Brighton, në qytetin e bukur të Anglisë, një ndër qytetet më të bukura të Anglisë është Brighton. Unë kam qenë dy herë, kam vizituar dy herë jo shumë, por me të vërtetë janë disa gjëra mbreslënëse, janë disa gjëra çuditshme, të bukura, të mrekullueshme në Brighton. Çfarë do të na thuash për jetesën tënde në Brighton? Jetesa në Brighton në fillim kur erdha ishte më shumë gjallëruse, sepse ishim akoma dhe pa fëmijë, ishim edhe më të rinj. Ishim me tri, po tri jemi më të keqën të nda, ama më të lutem, ama të kemi. Ne jemi tri gjithmonë, ha, nuk ka rëndësi ato numra, nuk ka rëndësi fare se sa ndjehemi këtu në shpirt, në mendje, edhe kaq, u krye. Sigurisht. Një nga arsyet tjetër pse unë kam zgjedhur Brighton ishte sepse unë që në fëmijëri kam patur pasion në peshkimin. Okay. Dhe në Brighton shkoj shumë shpesh për peshkim, edhe nga bregu, por edhe me anije, biles shumë herë kam shkuar me anije edhe në Francë, të më tu e ditë orë. Okay. Në Francë, avash të peshkuar, rrinjë nata tje, këtesh ditë tjetë, avash duke peshkuar në Brighton. Shumë e bukur, interesante shumë. Po, si është jetesa? Çfarë lloj jetese ke ti në Brighton? Në Brighton, jetesa ime është një jetesë standarde, familjare, me të drejtën. Më pëlqen, bravo. Jashtë dalim, do më dy herë në javë. Cila është një ditë e jotja normale, Armando? Normal, ditë e imi është një pyetje shumë e bukur. Tani që jemi me fëmijë, normal është jeshtë ngrirë në mëngjes, luaj me vajzën, sa bet kati mëngjesi, pas e me vajzën dalë jashtë në park për të fjetë të bet gjumin e drekës, sepse është mësuar që gjumin e drekës të bet jashtë. Dhe pas dite kur këthejmë në shtëpi, vazhdoj të punoj,
Bukur. Të punoj domethënë mbi punët e kompanisë time. Darka është përsëri domethënë luajtje me vajzën ndërkohë që bashkëshorti atë përgatit darkën domethënë me punët e shtëpisë. Dhe pas darke, pas i vajzë a fejgjë, në më thëmë për strifin e punë, në një punoj edhe këtë gjavonë, të zelë të matë në një punë. Sepse, punojmë sot për një të arme akoma më të mirë dhe të jemi më të lirë. Natyrshëm. Bravo. Bravo. Tua është një tesa jo në Braten, kurse gjatë verës kemi da më shumë jarë, sepse Braten është në vërtet një qytet shumë i gjallërushë, në plazhi është plot me vendas edhe me turist. Edhe me turist, kuptohet. Edhe me turist dhe zakonisht në mbranjeve kur kam ko shkoj edhe peshkim. Oh, sa bugur. Relax. Relax. Është mënyra ime për te që stresin e punës, stresin e jetës. Bukur, më pëlqen shumë. Arroj gjithë çdo gjë tjetër. Armand, në këto momente do të kisha dëshirë të kisha një mesazh. Nuk e di, një mesazh sensibilizues pse jo, për të rinjt, për bashkëmoshatarët tan, çfarë do i përcillje nëpërmjet ekranit të Alb UK TV, nëpërmjet emisionit Personazh Alb. Po, mesazhi do ishte domethënë mos keni frikë asnjëherë për të ndjekur ëndrrat tuaja, sepse nëse ju keni dëshirë, atëherë gjeni mundësinë. Thjesht keni pasionin, ndiqni pasionin tuaj dhe do ju vi ajo mundësia për të arritur qëllimin sigurisht. Ndiqni ëndrrat, do jetë domethënë mesazhi im, as mos keni frikë sepse do realizohen. Herë të avon do realizohen. Faleminderit shumë, Armand Boni, unë të falenderoj shumë, të uroj shëndet, suksese, gjithë mirat, dhe uroj që kompania që ti e ke në mendje të realizosh sa më parë që të mundësh në Shqipëri. Do të ishte me të vërtet një kënaqësi e veçantë. Faleminderit për urimin dhe faleminderit për ftesën e emisionit që kënaqësi të flisë me ju sot. Faleminderit shumë i dashur. Faleminderit që ofshë. Faleminderit, respekt e mirënjohje. Faleminderit, gjithë mirat, përshëndes fort. E kalofshim mirë, e kalofshim mirë. Dashur teleshikues, keni ndjekur kështu një tjetër intervistë shumë të këndshme, një tjetër bashkëbisedim shumë të këndshëm me Armand Boni, një specialist i IT-së në qytetin e mrekullueshëm të Brightonit këtu në Angli. Unë ju përshëndes fort, ju uroj gjithë mirat, ju vazhdoni e qëndroni në shoqërinë e Alb UK TV, ne do të jemi sërish së bashku të shtunën e ardhshme. Deri atëherë mirë takofshim. Shtëpia është aty, ku zemra rreh. Aty ku më presin sy të gëzuar me padurim, çdo herë që kthehem në vendin tim. Largimi është gjithmonë i vështirë, ndaj sigurohem të jem aty, në ditët më të rëndësishme për ta. Me EasyPay dhe Ria Money Transfer, unë dërgoj para me tarifat më të lira kudo në Shqipëri. Daja, po ti s'do vish për diklinin time? Nuk mundet vi dot sot. Por kam si një surprizë që do të pëlqej shumë. Nuk ka gjë më të bukur se sa të gëzosh njerëzit e tu më të dashur. EasyPay dhe Ria Money Transfer dërgojnë para aty ku vërtet ka rëndësi.